Edhe të, naturisht, duke e hapur këndin e pyetjeve tona, por ngjarjet që ndodhin në lindjen e mesme kanë shokuar botën, kanë shqetësuar botën, dhe tani më është kuptuar që ka gjithandej vatra që kanë dalë jashtë kontrollit, naturisht, po përjetojmë, jo domosdoshmërisht, një botë të mirë. Në këto rrethana vjen në studio Ylli Manjani. Shpresojmë për një botë më të mirë. Shpresojmë për një botë më të mirë. Ylli, ne kemi lënë ta diskutojmë çështjen e arrestimit, që në Shqipëri duket se bëhet një arrestim propagandistik, një arrestim për lajmin e ditës, pastaj njeriu shkon në atë ndjek atë procedurën dhe ndodh që një pjesë e madhe e tyre, mbasi kanë kaluar gjitha procedurat, e hedhin në gjyq arrestuesin në shtetin dhe i marrin edhe ca lekë të mira, por ata nuk janë më të njëjtët siç kanë qenë përpara arrestimit të tyre. Po përpara se ta trajtoj këtë temë, Ylli, me ty dua të them pak për, dua të të pyes se cila është ndjesia o ndjeshmëria jote për reagimin e studentëve të mjekësisë kur duket që shteti shqiptar po merr masa që ata të mos largohen nga vendi, pra të qëndrojnë këtu, po masat t'i ngëllojnë relativisht diktatoriale, nuk mund të them, po të paktën të pandjeshme edhe për interes vetëm të klasës sunduese në Shqipëri, jo domosdoshmërisht për interes të popullit. Reagimi studentëve është një gjëra më e bukur, më fantastike, demokratike e ditëve të sotme. Në një mjedis të zymë demokratik, në një mjedis ku, më vonë, ku diun, siç e them, mileti dy kur sikur çohet gjithë pira aki, dhe se ka mendjen tek zhvillimet demokratike, studentët e mjekësisë meritojnë notën 10. Bravo. Super bravo. Për mënyrën e reagimit. Ndërsa për substancën e reagimit ata kanë 1000% të drejtë. 1000% të drejtë. Sepse shteti shqiptar është një shtet idiot në të gjitha kuptimet e fjalës. Lexojini edhe ligjin me 7 nene, që është ligji, çdo fjalë aty ka fjalë dhe idiotësi, idiotësi. As politikisht nuk ka zgjidhur gjë, as administrativisht nuk ka zgjidhur gjë. Le pastaj kompromisin e të mërshëm juridik dhe kushtetus që ka bërë me përmbysjën e koncepteve. Dhe në mënyrë të veçantë me një gjë që quhet siguri juridike. Qa do të thotë siguri juridike? Do të thotë që një të drejtë që e kam fituar me ligjë, nuk ka një ligjë të dytë që të ma heqë. Ka që thjeshtë është kjo gjë. Një drejtë që unë e kam fituar mund të ma heqë gjykata në qofë se këtë unë në rrëtanat traktuara, në rrëtanat shumë specifik me hetime, me prova, me gjëra, po jo një ligjë tjetër. Kjo është siguria juridike një popullit. Dhe ti këtë e quar një lojësjelje pak sovjetike në një sensë? Jo, sovjetike jo, kjo është totalisht pasiguri. Që do të thotë pasiguri? Që ta spjegoj pak më thjeshtë. Ti ke një studimet, mi baza një pritshmërie, mi baza në një analize ekonomike, sociale, edukative, dhe në mes të studimeve gjendesh krejt papritur në ndryshim të statusit. Pra, na 25.000 lek që paguaj e tarif, tani ftohesh të paguash 6.000.000 lek. Po pse? Në mes të studimeve, pse duhet ta bëj këtë gjë? Për shkak të një ligji idiot, e çka thot ligji? Titulli i ligjit, për trajtimin me përparësi. Ligj për trajtimin me përparësi të studentëve. Çka do të thonë trajtimi? S'duam rrova trajtohem me përparësi, duhet trajtohem si gjithë të tjerët. Të shkollohen, të marr diplomën dhe po të kesh punë, faleminderit, më ofro punë. Ç'është ligji këtu? Ç'është kjo ligj të të fusë në punë me ligj? Çfarë mendon është bër ligji? Është bërë ligji për të përmbysur të gjithë atë status quo në deri sotme, sepse me ligjet e deri sotme nuk e bonin dot këtë budallik që kanë bërë. Atëherë bën një ligj me 7 nene për ta përmbysur gjithë këtë, për të sjell këtë klimën e pasigurisë. Klimën e pasigurisë që unë po ju shpjegoj dhe ti lësh njerëzit praktikisht ato studentët me skatërru dhe nuk e ka zgjidhur problemin. Se e lem studentët për një moment, e lem sigurinë juridike, i lem gjitha këto prerogativat apo kushtet legale, këta si e mendojnë të që do të detyrojnë atë studentin që të marrë shkollën, t'ja marrë diplomën peng, pra janë dhe të pengmarrë, ligj që justifikon pengmarrjen. Ligj që justifikon pengmarrjen. Dhe këta së fashizmi se ka bërë. Asë në Verhoxha se ka bërë këte. Edhe në Verhoxha mbroja shkollën t'jep të diplomën. Të gjinte punë shteti, komiteti ekzekutiv, me emrime ka qenë edhe atëherë, po diplomën ta jepte ta kishën xhep. Nuk këta kanë kaluar çdo lloj limiti. Dakor? Po ta zëm se e bën dhe këta tash e marrin studentin, e marrin 5 vjet, e bën dhe me të trajnuar, dhe mas 5 vjet i thonin në Gjermani, ja çojnë gati Gjermanit. E kupton sa budallëq janë? Është njëri më budallas se tjetri.
Kjo është budallik, më burë. Në kuptimin e asaj që qa deshin me realizu me liqë, një budallik kanë arritur, asë zë tjetër. Kjo, me sa duket e vendos, mardhënje me disë studentit mjekësis dhe shtetit shqiptar në një situatë mos kuptimi, serios. Jo, jo, ata, shiko, studentet janë shumë të qartë në për problemi studentve dhe i grupeve të interesit është kjo, është njësoj si këtë teatri. Pra në qofë se kjo punë i mbetat vetëm studentve dhe jo familjeve të shqiptare, sigurisht që të shkoj kjo punë si puna teatrit. Unë shpresoj që jo, të ketë një përplasje argumenti. Një përplasje argumenti është minimalisht, sepse nuk do të alen ato, do të fillojnë të mekanizmet e tyre për qarës, por të paktën të ketë një rezultat. Jo si të teatri, sepse është kollaj, atë të shemim dhe fakultetin e mjekësis, të shemim dhe, se është i vetëmi fakultet që i prodhon diçka, në kuptimin e tregut punës. Gjithë të tjerat janë kotë, në shikoni që janë mëllë, në ka 20 student, janë mëllë, po mëllë në universitet, s'ka më, ka që ishte, mbaroja dhe uria e universitetet, për vetëmi gjë që i prodhon është mjekësia, dhe të vetëmi gjë që e prodhon këta e shkatrojnë, këta e vendosin në një sistem budalëku, që ku zë budalëku, budalëku, dhe është më budalëku mullarë. Kjo është situata, në kuptimin e interesit publik. Dhe këtë duhet ta kuptojnë shqiptarët, jo thjesht studentët. Studentët sot janë në një konflikt të drejtë për drejtë, sepse u preket xhepi, u preket interesi i tyre, u preket siguria e ardhmja tyre, kanë shumë të drejtë, kanë 100% të drejtë. Dhe në fakt, edhe këtu duhet të ndaloj vetëm një çast, është në një kuptim skandaloze që studentët e mjekësisë janë një nga grupimet më të avancuara intelektuale të një vendi, janë i quhen me të drejtë studentë elitarë. Po kjo mund të jetë në një kuptim të tmerrshme për fatin e sistemi tyre analitik dhe kërkesave që kanë, kur prindrit e tyre që kanë arzuar dynjan e lekve një kuptim që këta studiojnë, mund të mos jenë në gjendje të kuptojnë që këtu po ndodh një ngjarje. Në tërsi shqiptarët mos bëjnë gam kot me sistemin mjekësor që s'u pëlqen, po ja ky është momenti për të shpreh pakënaqësinë me sistemin shëndetësor në Shqipëri. Ky është një moment. Ata student po na japin një zjarr, një flakadan shumë interesant për të menduar secili që sistemi shëndetësor në Shqipëri është në kolaps. Dhe prandaj jemi këtu ku jemi. Prandaj ata student po bëjnë diçka. Okej, okay, ngjarja e dytë për cilën do flisim prej shumë kohësh tani është arrestimi, arrestimet që bëhen në Shqipëri, por ne kemi një shqetësim për cilën do të doja ta sugjeroja si një këndvështrim, të paktën inicial. Ne duam që, o ne presim, si njërës të zakonshëm, që hajduti, i korruptuari, le themi, njëri u përfitus të futet në burg, ma dje dhe me arrestim. Po mund të edhe mos të arrestojnë. Në kuptimin të shkojnë në mënyrë të vetë, për shumë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, qoftë se ti je njëri shumë i famshëm, por ama je detyruar të shkosh të arrestohesh, ata të thonë, ke dëshirë të arrestojmë duke të vënë prangat, apo të shiron të vish vetë, duke, si që i thonë presidenti Trump, a i shkojnë makinë vetë. 300 e sa akuzë, dhe vazhdo në shëtiti lirë, për shumë, fjela vjetë. Tani, pse ty të bënë përshtypje dhe pse ti e kundër arrestimeve që bëhen në Shqipëri? Nuk është jam kundër unë, është kundër e gjithë bota demokratike. Në qoftë se, shikoni, historia e arrestimeve në Shqipëri nuk ka filluar sot, por vitet e fundit është theksuar shumë pas deklaratave të bujshme politike të Edi Ramës, burg. E keni dëgjuar këtë, këtu ka filluar kjo gjë. Burg dhe mënyra se si drejtësia i përgjigjet thirrjes politike të Edi Ramës është kap arresto, kështu për kthej ata. Por drejt këtu jemi në nivelin e debatit, si më thon, publik politik. Jemi larg ligjit. Totalisht lart ligjit. Ligji e konsideron arrestin në burg si mjetin e fundit fare, kur ti s'ke çfarë bësh tjetër dhe fut tjetrin në burg. Pra kanë dështuar gjitha mjetet e tjera të sigurimit të individit përpara drejtësisë, kujtun, dhe ti nuk ke çfarë bën tjetër. Ose kujtun, është një ngjarje aq e rëndë saqë ti s'ke çfarë bën tjetër, kujtun, tash është një vrasës. Për shembull, ai mund të jetë një rrezik i madh për shoqërinë ose të ketë mundësi të largohet nga vendi. Qen tani mundësia e largimit nga vendi është spekulative. Si e mat këtë? Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ai thotë avokati, ky prokurori thotë që ky njeriu është miliarder, ka një avion personal. Natyrisht që gati të qëndrojë këtu edhe të bëj bail me 1 milion euro. Exact. Me 1 milion dollar. Pra bail është kaucioni financiar që themi ne, ose bllokimi i pasaportës, ndalimi i lëvizjes, arresti në shtëpi. Ka 1001 mënyra se si shteti kontrollon. Pra ti mendon që është tendencioz dhe propagandistik arrestimi? Është propagandistik dhe është përgjigje e drejtpërdrejtë e thirrjes politike politikët e Edi Ramës. Burg, kape fut në burg edhe lejnë burg e harrojnë burg. Dhe kjo është kriju ideja tani në mendjen e çdo shqiptari për fatin e keq që pa u arrestove quhet dënim.
Shifëni që ndohë, kjo është kolaps. Në mendjen e ministrit drejtësisë, po o them nga përvoja personale, kur, dini kush është shqetësimi i përditshëm i 24 orëve? Është kur ti merr lajmin në darkës, raportin e darkës, kur ti shef që numri i të para burgosore për shkak të burgut është më i madh se numri i dënuarve. Do më thënë, burgu është bërë për atë që ja dënon gjykata me vendim të formës së prerë, shkosh bësh burgun, do bësh kësh, kësh qëllimi i burgut. Para burgimi është qëllimi i atyre të arrestuarve që janë thashë që është mjeti i fundit, që vendoset ku kanë dështuar mjetet e tjera etj etj. Pra, ka disa kritere që ti mund ta vendosësh arrestin. Këta janë më shumë se sa të dënuar. Pra ne mbajmë në burg më shumë të padënuar nga gjykata se sa të dënuar. Më fal, të bëj një pyetje. Kjo është kolaps tani i sistemit legal. Të bëj një pyetje, nëse një njeri, çfarë do njeri? Ka një rrezik ose ka një, le të themi, mundësi të madhe për të arrestuar. Bashkë me situatën psikologjike që ti po u arrestove, ha, do të thënë si ajo që e kam lexuar në gazetë dhe është e vërtetë. Po, mund me mjetet e sotme, pse marru ndjesinë që në këtë mes nuk është vetëm pra burg i kryeministrit, por në një kuptim ka një lloj dorëzimi psiqik edhe të gjykatës. Është dorëzuar në mënyrë të veçantë shërbimi i prokurorisë, i cili është më defektuoz në ndjekjen penale. Shërbimi i prokurorisë ka vite që është kështu, duhet ta theksojmë, por periudha e post-reformës nuk e ka zgjidhur fare këtë gjë, përkundërse e ka përkeqësuar. Domethënë, prokuroria për të përgjigjë kësaj thirrje burg kapin fusin arrestin ata. Kemi dyshime se hik, thotë, ata të fusin brenda. Gjykatësit nuk janë banë, më thonë vërtetën. Gjykatësit, ne kemi këtë problemin tjetër që nuk i kemi as gjykatësit e pavarur, po janë të gjithë viraman, e kupton? Po ti shkoj prokurori më mas, do prokurori. Po ti jemi njëherë dakord. Nuk është për shkakun në sistemin anglosakson ku prokurori shqetësohet sepse gjykatësi i thotë. Jo sistemin anglosakson, po them në Itali. Nuk ka shans më burr të arrestoj njeriu me fashë. Mund të ndodhë në Shqipëri për shembull që ti ta sulmosh këtë deviacion të sistemit. Domethënë me quhesh antisistem, pra e kam bërë unë këtë gjë dhe i herë më thoshin një anti-amerikan, pastaj më thanë një anti-reform, tani më thonë një anti çdo gjë, e kupton, unë jam anti. Sepse ju them një të vërtetë fare të thjeshtë, e shkruar në ligj, është shpikur nga unë. E ka shkruar bota demokratike këtë gjë, sa kam shpikun. Po vetëm shqiptarëve u është ngulur thellë në mendje që po hyrën në burg je fajtor. Jo më burri thot. Ka lidhe me një trashëgimi psikologjike ka pa të komunizmit? Patjetër që po, por duhet ju them që edhe trashëgimia e Enver Hoxhës nuk është kështu. Edhe Enver Hoxha në sistemin komunist që kishte, superfashist, në organizim, prap kujdes është që ti të mbledhë dy prova, vendosje dy agentë sigurimit, atë që ti sajonin dy prova sa më të majtë brenda. Sepse edhe ligjet e Aranit Çelës kanë qenë më thjeshta. Aranit Çela thoshte në vendimin e gjykatës së lartë të asaj kohe, që ishte ligj, thoshte që të mbahet njeriu në paraburgim duhet të ketë me se zbën një provë direkte dhe një provë indirekte. Provë, jo dyshim, jo hamendësim. Provë. Prove provuar që të lidh ty. Për te dyshimit arsyeshëm. Vetëm është, edhe Araniti e kishte këtë. Sistemi jon tani nuk e ka këtë. Nuk e ka fare, thotë, jo, me dyshim, me hamendësim, me bile. Me letra anonime dhe pak me agjentur. Po them edhe një person në hetim, thotë ai edhe në burg. Po jo, mor zotëri, ngre akuzën fut në burg. Çdo më thonë, personën ti mund të jenë gjithë shqiptarët. Dhe këtu burga është bërë si ushtria, praktikisht. Të gjithë mund të jenë burg. Kjo relativizon edhe krimin pastaj, sepse nga që futen të mirë të sigurisht që relativizon, sepse tash çfarë po të them, pra po të them që si një që ka ndërtu pa leje, si një që ka vrarë janë para burgim. Por është të mëshme, më besoni, po ju them, po ju sjellni shqetësim nga shërbimi i policisë burgjeve. Kur hy që takoj ato, kam punë të mia atje, dhe po them që është hall i madh, sepse përplasen njerëzit fizikisht. Grupe që se nuk i bashkojnë gjë realisht krimin me krimin, nuk i bashkojnë dot. Kriminalin me kriminalin se bashkojnë dot. Kan edhe ato oraret e tyre që nuk është kollaj për të afruar edhe shërbimin e mbajtjes në burg. Është i shtrejtë, më kushton. Ylli, si hapet një debat dhe ku duhet hapet? Duhet hapet në sistem më periferik, duhet hapet në një bashkëpunim, po mendoj analitik midis diskutimit debatit popullor dhe debatit në sistemin e drejtësisë, apo duhet hapet brenda sistemit të drejtësisë? Atëherë, unë do kisha preferencë të parë, sigurisht që gjykata supreme e këtij vendi, pra gjykata e lartë e Shqipërisë, të mund ta mbyllte këtë precedent. Kjo do ishte preferenca ime. Nuk kam shpresë se do ndodhi, sepse gjykata e lartë nuk është për veten në shinat e kushtetutës, për fat keq, ka vite që s'është, po edhe kjo e reja nuk është. Por kjo do ishte zgjidhja më ideale. Pra thuj çat dushti, kjo është pavarësia e gjykatës. Fol gjithë ditën ti Edi Rama.
sa dushtit, ose kush do tjetë në vendet i Ramës, në fund të ditës, gjykata ka regula. Në gjykat, gjykoa është vetëm e prova. Dhe, shpulla me madhe që i duhet dhënë, nga gjykata duhet jetë prokurorit. Shkoni, hetoni, gjemoni provën. Sil provën gjyqë, t'i hedhim hekurat tjetërit. Për kështu me lafe, me qorba pazari. Dhe ç'është më keq akoma? Dhe kjo është edhe më e keqja akoma. Që dosjet hetimore dalin në media dhe populli gjykon, bën drejtsinë popullore, ku pastaj s'ka si gjykat ç'ti thot vëllait ka gjykuar populli, ç'ata të themun ty? Kështu ndodh, kështu po ndodh më buri thot. Kështu po ndodh. Nuk ka shpëtim sipas mendimit tënd, kjo është pyetja fundit? Nëse ka vullnet ka shpëtim, patjetër që ka shpëtim. Dhe ka shpëtim, disi zgjidhet me 2-3 muaj. Nuk zgjidhet kë. Problemi është vullneti dhe qartësia. Nëse e përsëris një gjykatë pavarur i jep drejtim dhe profesionale që shef strikt ligjin dhe asgjë tjetër, i jep drejtim kësaj gjëje. Një gjykatë që zbadon porositë e kryeministit të vendit, burg, populli është në burg. Dhe fundit fare. Me këtë logjik, të gjithë do hynë në burg, të gjithë jemi kriminal, jemi prezumuar kriminal. Dhe s'na ka fajmë operendimi që na thonë këta kriminalet shqiptarë, se ne vetës i themi kriminal me këtë sjellje që bëjmë. Turpe faqja zezë, më thonë drejtën. Më vjen mirë që e folëm dhe kam një përshtypje që sepse më duket sikur ka akoma për të thënë është këtë ndeshje marrë pak të për momentin. Është një temë, shumë e nxehtë, është një temë që sado që të biesh ti thesin ka gjithmonë produkte për të nxjerrë. Është ka të bëjë drejt për drejt me liritë të drejta themelore të njerëzit, por ka të bëjë drejt edhe me dignitetin tonë si popull. Kjo gjë. Ylli, faleminderit. Kënaqësi se gjithë. Ishte instruktive për mua. Gjithsesi, do të dërgojmë ne pas pak minutash do të takohemi sepse do të flasim via Skype me një poete jashtëzakonisht interesante, e cila ka zgjedhur të jetojë në një shtet tjetër, por ama është e lidhur me Shqipërinë dhe ka karakteristika shumë interesante. Ka shkruar shumë, ka tekste në këngë ndërkombëtare, ka një e ka bërë si personazh familjen e saj, babain e saj.